2021. Kriza greke ka kohë që ka shtrirë efektet e saj edhe në Shqipëri. Veçanërisht biznesi ka hasur në vështirësitë e para për shkak të bashkëpunimeve në sektor të ndryshëm. Por tashmë konfirmohet se njëta situatë po ndodh me Italinë, me të cilën biznesi ynë ka nisur ndërprerjen e bashkëpunimit për shkak të faturave që mbeten pa paguar.